إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. Allah i madhruar të gjitha raportet në mes ti dhe kresa e tia i kanë ngritur mbi bazat shëndosha. Kur është në pyetje njeriu, s'ka dyshim se ati i ka dhon instruksionet dhe udhëzimet më të veçanta, njëkohësisht edhe më praktike, se si duhet ai të sillet në raport me Allahun fuqiplot. Andaj, nëse i marrim të gjitha citatet e shpalljes, ose më mirë të them, citatet e shpalljes si formë e fundit e manifestimit të saj, citatet nga Kurani dhe hadithet e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, atëher aty do të vrejmë se Allahu i madhruar i ka dhënë të gjitha udhëzimet se në cilën formë dhe si njeriu duhet të nënshtrohet atij. Allahu i madhruar është ai i cili krijoi njeriu, dhe kur Zoti xhalla xhelalu flet në Kur'an për njeriu, padyshim se shfaq aspekte pozitive të krijimit të tij, por në anën tjetër përmend Allahu xhalla xhelalu se njeriu është i prirë edhe për të bërë vepra të ndera të këqija. Nga se janë të rënjosur në shpirtin e ti, janë të rënjosur në qenjen e ti, prijet e ndryshme për vepra të këqija. Andaj Allahu xhalla uala deshe që ky njeri të shpëton nga kjo ramin e këto të këqija dhe i azbriti shpallën e ti për ta pastruar, për ta udhëzuar dhe për ta udhëhequr ka e mira. Andaj në këtë Kur'an që Zoti xhalla uala i azbriti pejgamberit sallallahu alaihi wasallam është e tërë mira, ku Allahu xhalla uala përmes këtij Kur'ani dhe Muhamedit sallallahu alaihi wasallam përmes haditheve të tij vazhdimisht nxjisin njerëzimin që të veshin petkun e devotshmërisë, që të nënshtrohen Allahut azza wa jall, që të jenë të devotshëm me vetmin qëllim që përmes kësaj të forcohen, që përmes kësaj të rekrutojnë të gjitha qelizat e pozitive që i kanë për të luftuar pastaj me vesë të këqija dhe për të imposhtur ato. Allahu në shumë ajete kuranore i fillon me ja juhalladhina amanu taqullaha, o ju që keni besuar, keni frikë Allahun, ose ne themi jeni më të devotshëm. Ja juhalladhina amanu taqullaha wa kunu ma'as-sadiqin, o ju të besimtar, keni frikë Allahun dhe jeni me të sinqertit. Allahu gjithnjë porositë e tij për devotshmëri i drejton ka besimtarët, për shkak se besimtarët janë ata që kërkohet të respektojnë rendet dhe ligjet e Allahut. Allahu subhanahu wa ta'ala e din se çfarë është e dobishme për robin e tij, ndaj dhe ai gjithmonë e thret tek më e dobishmja. Nëse do të shohim tekstet kuranore, Allahu xhalla xhelaluhu na bën thirrje për devotshmëri. Allahu subhanahu wa ta'ala na thret, na fton që t'i friksohemi atij, sepse ai është i denjë për frikë. Allahu xhalla xhelaluhu thot: Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. O ju të cilët keni besuar, friksojuni Allahut, jini të devotshëm ndaj tij, me një devotshmëri të vërtet dhe mos disni vetëm se duke qenë musliman. O me ju thejë Allahu wa Rasul faqad faza fawzan adhima, o ju të cilët keni besuar, binduni, nënshtroni Allahut subhanahu wa taala dhe thuani fjalë të mira. E nëse ju bëni bëhuni të tillë, atëherë Allahu ju don juve, ju fshin mëkatet. Dhe ndaj të gjitha sfidave të jetës duhet që të jetë i nënshtruar ndaj Allahut të madhëruar. Për këtë arsye ka qenë traditë e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, sa herë që i niste mësimet e tij ose ligjratat e tij, i këshillonte njerëzit për frikë, devocion dhe devotshmëri ndaj Zotit të gjithësisë. Madje devotshmëria dhe frika ndaj Allahut xhalla xhelaluhu është porosia që Allahu subhanahu wa taala nuk e ka rezervuar vetëm për ne. Madje është një porosi të cilën Allahu xhalla xhelaluhu ja ka drejtuar të gjithë popujve mbar. Wa laqad wasayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Ne kemi porositur ata të cilëve u dham librin më parë, por edhe ju që t'i friksoheni Allahut. Porosia më madhështore është
frika ndaj Allahut, devotshmëria ndaj tij. Allahu i madhruar në Kur'an na urdhëroi të bëjmë shumë gjëra. Një prej obligimeve shumë të rëndësishme me të cilat na ngarkoi Zoti i madhruar është që të jemi të devotshëm dhe të nënshtrohemi atij, sepse vetëm në këtë mënyrë mund të shpëtojmë në këtë botë dhe në botën tjetër. Allahu i madhruar në shumë vende na drejtoi me fjalët që të kemi frikë dhe të jemi devotshëm, me një devotshmëri të vërtetë. Kjo ishte edhe porosia e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Një ditë prej ditëve, disa prej shokëve të tij u tha: "Keni frikë Allahun kudo që jeni." Urdhri për të qenë i devotshëm, porosia për të qenë të devotshëm, ishte porosia më madhështore që shokët e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam i alinin njëri tjetrit. Allahu subhanahu wa ta'ala thot: "Wa laqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah." I kemi porositur ata që ishin para jush dhe ju që të keni frikë Allahun subhanahu wa ta'ala. Të kesh frikë Allahun do të thot të ruhesh dënimit të tij. Kjo është kuptimi i vërtet i devotshmërisë. Ose të kesh frikë Allahut subhanahu wa ta'ala do thot të zbatosh urdhrat e tij dhe të largohesh nga ndalesat e tij. Për këtë arsye dhe shokët e profetit Muhammed alayhi salatu wasalam japin herë pas herë përkufizime nga më të bukura dhe më interesantët në lidhje me devotshmërinë. Dhe për tyre për shembull është që njeriu të ruhet prej mëkateve dhe të ruhet prej gjunaheve. Ashtu siç ruhet nëse ecën në një rrugë e cila është e mbushur me gjemba dhe me ferra, që mos t'i grisen rrobat e tij, kështu edhe puna e mëkateve dhe gjunaheve. Që do të thotë se njeriu i cili mëkaton, i cili bën gjunahe, do të thotë se ai priret për të qenë prej atyre njerëzve që do të tërhiqen ose do të grisen ditën e gjykimit në momentin kur të kalojnë mbi sirat. Allahu subhanahu wa ta'ala i thret ndërgjegjet tona duke thënë: "Wa tazawwadu fa inna khayra az-zadi at-taqwa." Dhe ju furnizohuni dhe furnizimi më i mirë është devotshmëria. Mëkati është një reflektim i jashtëm i anës së errët të njeriut, e cila nuk është ndriçuar si duhet në dritën e vullnetësimit. Mëkati është burim i të gjitha të këqijave që ndodhin në jetën e njeriut, edhe ai në vazhdimësi ka privuar atë nga lumturia edhe knaqësia reale në jetën e tij. Megjithëse njerëzit kryen veprime mëkatare, duke menduar se kështu do të arrijnë deri tek lumturia, knaqësia apo ndonjë përfitim tjetër. Në anën tjetër, përvoja njerëzore, duke filluar nga fillet e para e deri më sot, vazhdimisht kanë dëshmuar të kundërtën. Në qoftë se njeriu nuk e respekton këtë përkraje hyjnore që Allahu xhallahu ala i ka ndihmuar këtij njeriu që përmes udhëzimit të Allahut të tij kalon sprovat e kësaj bote, ti flak vështë të këqija, nuk përfill njeriu dhe nuk është mirënjohës ndaj kësaj përkraje hyjnore dhe pastaj bëhet i pandëgjushëm, i rebeluar ndaj Allahut azza wa jall, duke respektuar urnat dhe cytet e armikut të tij, padyshim se për të tillën Allahu xhallahu ala ka përdorur gjuhë kërcënuese, edhe i dërguari sallallahu alaihi wasallam e ka kërcënuar me dënime të dhëmshme dhe dështime të natyrave të lloj-llojshme, qoftë në këtë botë apo në botën tjetër. Andaj, a nuk është kërcënim për mëkatarin se do të privohet nga hyrja në xhennet, pa përmendur fare dënimet e gjehenimit, pa përmendur fare përbuzjet dhe nënçmimet që njeriu do t'i përjetoj në gjehenem. Vetë fakti se gjeneti është më i gjerë se e tërë kosmosi. Gjeneti është më i gjerë se të gjitha qetë dhe toka. Gjësia ti përfshin tërë këtë kosmos. Paramendoje këtë gjenet ka qëtë madhë, Allahu Gjallahu Ala kërcënan mëkatarët, kërsnën pabesimtarët se me gjithë gjërsin e gjenetit, në qovë se nuk pëndohen nga mëkatët e tyre, nuk do të ketë vend për këmbën e tyre që shkeli në gjenetin e Allahut Azogjel. Në esencë, njeri ju duhet që të përpiqet maksimalisht të lirohet nga të gjitha veset e këqia edhe veprimet e ndaluara. Por në qovë se i ndohet të bije në ndonjë nga këto, atëhere se paku le të mundohet që t'i përmbahet disa regullave të caktuara, të cilave po ju përmbajt, do t'i ndihmoj me lejen e Allahut që t'i braktisë ato veprime në një të afërme të shkurtër. Çdo mëkat që e bëjmë
duhet ta shikojmë si një grumbull gurësh, të cilët qëndrojnë mbi ne dhe kanë mundësi në çdo çast të vërshojnë mbi kokën tonë dhe të na mbysin. Andaj, të mundohemi që mëkatet eventuale mos t'i bëjmë publike edhe mos të mburemi me to. Në qoftë se nuk kemi mundësi që për momentin ta braktisim mëkatin, atëhere së paku ta braktisim shoqërinë që na nxit në të. Të merremi me punë të dobishme edhe të shfrytëzojmë kohën maksimalisht në mënyrë që t'ja ngushtojmë sa më tepër vetes hapësirën për ndonjë mëkat eventual. Të qëndruarit në shoqëri të njerëzve të mirë dhe të devotshëm, të bindurit se vdekja është një qast befasues, pas të cilës nuk ka kthim e as mundësi për përmirësim. Mëkati është ai që i shpije njerëzit në zjarin e xhehenemit. Allahu i plot fuqishëm ka bë vija të kuqe për gjanat të caktuara, pra gjanat të ndaluara. Dhe natyrisht se për ato gjanat të ndaluara që janë të dëmshme për vetë njeriun dhe për mbarë shëshërin, njeriu duhet të abstenoj të largohet prej tyne dhe të jetë sa më largë, varsisht prej kërkesës shëriatike, qëfar kërkohet prej ti, të largohet tërësisht, apo në thjesht të mos e veproj. Ata të cilët nuk e respektojnë fjalët e Allahut, ata që mëkatojnë, ata të cilët shpërfillin porositë Allahut dhe pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ata në fakt kanë rënë në një kërcënim, në kërcënimin e krijuesit të tyre. A nuk e din vëlla dhe ti o motër se gjëja më e keqe, gjëja më e madhe, gjëja më e rëndë, gjëja më e rrezikshme është rënja në mëkat? Është e rrezikshme se ti nuk ke mëkatuar ndaj një krijese të dobët, por ke mëkatuar ndaj krijuesit, madhështorit, fuqiplotit, supremit, të gjithë pushtetshmit, e të tek i cili ti do të paraqitesh një ditë për të takuar e për t'i dhënë atij hesap dhe llogari për atë se çfarë ke punuar. Ashtu sikur që adhurimi i Allahut Azza wa Jall i tërë është pozitiv dhe vazhdimisht i sjell dobi dhe mirëqenie dhe shpërblime të ndryshme njeriu, qoftë këtë botë apo botën tjetër, në anën tjetër, mëkati, i cili është i kundërt me adhurimin ndaj Allahut Azza wa Jall, rebelimi ndaj Zotit, është i tëri i keq, nuk ka asgjë pozitive, nuk ka asgjë të mirë në mëkat, dhe shëmtueshmëria e tij nuk përkufizohet në vend të caktuar, nuk përkufizohet në kohë të caktuar, por shëmtueshmëria e tij e përfshin njeriu në këtë botë edhe në botën tjetër. Pasojat e këqija të mëkateve thash janë evidente dhe e godasin në këtë botë, por e godasin edhe në botën tjetër. Allahu subhanahu wa taala tregon se mëkatet janë shkak që Allahu t'i mallkojë mëkatarët. Thot në Kur'an lu'inal ladhina kafaru min bani israila ala lisani dauda wa isa ibn maryam zalika bima asaw wa kanu ya'tadun. Bani israilat ata të cilët kishin mohuar Allahun u mallkuan nga gjuha e Davudit a.s. dhe nga gjuha e Jisës a.s. Arsyja ishte sepse ata bënin mëkate dhe i tejkalonin kufit të cilët i kishte caktuar Allahu subhanahu wa taala. Kjo është një kërcënim i madh, të jesh i mallkuar nga krijuesi yt është vërtet një fatkeqësi. Çdo mëkat, i madh apo i vogël, i kryer me vetdije apo pa vetdije, me qëllim apo pa qëllim, padyshim se i ka pasojat e veta. Dhe ato pasoja do të mund t'i ndanim në dy lloj pasojash. Janë pasojat të cilat kanë refleksione të shpejta ose refleksione të afërta që ne i quajmë pasojat e kësaj bote të mëkateve, dhe janë pasojat të cilat janë të mëvonshme dhe kanë të bëjnë me botën tjetër. Ato pasoja janë të shumta dhe janë të lloj-llojshme, mirë po të gjitha ato mund të i përfshin një emrues i përbashkët. E ajo është ngacmimi ose inicimi i zemrimit të Allahut fuqiplot dhe shkputja nga ajo në të cilën qëndron kënaqësia e Allahut. Dietarët e hershëm në vazhdimësi kanë folur për pasojat e hidhura të mëkateve në mënyrë që t'ua dëshmojnë njerëzve se ajo kënaqësi dhe mbëlsirë e pakt që e përjetojnë gjatë kryerjes së tij është mashtruese dhe se realiteti i tyre
është i mbushur me dëshpërim dhe dështim. A nuk mjafton si dëshmi për shëmtin e mëkatit se me të e hidhëron Zotin tënd? A nuk mjafton si dëshmi për shëmtin e mëkatit se me kryerin e ti nderon armikun e përbetuar edhe realizon planet e tia? Mëkatin gjin zemrën edhe fytyrën edhe bënd që të zhvishet çdo i mirë nga mirësia e saj. Mëkati zbeh madhërimin e Allahut në zemrën ton edhe na bën të pakujdesshëm dhe të pasjellshëm në raport me të. Mëkati të bën që të ndihesh i vetmuar, i braktisur dhe i pamëshiruar. Mëkati të privon nga përgjigja e lutjeve edhe mbrojtja nga të këqijat të ndryshme. Zoti i Madh Xhelle Xhelaluhu njeriu e ka kërcënuar se i ka tërhequr vërtetën herë pas herë që duhet nga gjunat dhe mëkatet. Pse? Sepse në mëkatet dhe në gjuna është i fshehur hidhërimi i Zotit. Dhe një moment të caktuar mund shpërthej aty hidhërimi i tij dhe mund bëhet shkak sebeb një gjuna për gjunave të tij që njeriu të dënohet. A nuk e din vëlla dhe tjo motër se mëkati ka pasoja të rënda? Se mëkati ka pasoja të vështira për çdo kënd prej nesh? Ai e nxin zemrën. Ai e smur trupin. Ai e humb dijen. Mëkati është shkaku dhe pasoja e çdo fatkeqësie. Profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam ka thënë se kur robi bën një mëkat, atij i vendoset në zemrën e tij një pikë e zezë. E nëse ende vazhdon dhe në mëkate, atit do t'i nxihet zemra dhe do të bëhet njësoj si ajo ena e kthyer përmbys, e cila nuk din të dallojë të mirën nga e keqja. Allahu subhanahu wa taala në Kur'an në shumë vende tregon se banorët e shumë vendeve të cilat i shkatroi ishte shkaku i shkatrimit të tyre rënja në mëkate. Walau an ahla al-qura amanu wattaqu lafatahna alayhim barakati min as-samai wal-ard walakin kadhabu fa akhadhnahum bima kanu yaksibun. Sikur banorët e vendeve të cilat Allahu i shkatroi të kishin besuar dhe të kishin devotshmëri, Allahu subhanahu wa taala do t'ua kishte hapur dyert e bereqetit nga toka dhe nga qielli. Mirpo ata përgënjeshtruan, ata mëkatuan, ata nuk i respektuan të dërguarit e Allahut, prandaj Allahu i dënoi. Kjo pra është një kërcënim shumë i ashpër i cili vjen si rezultat i rënjes në mëkate. Allahu në shumë versete kuranore i gjejmë përmendja zjarrit të xhehenemit dhe sidomos veprat që shpijin drejt zjarrit të xhehenemit, sa i përket dënimeve të ahiretit, po të njëjtin kohë përmend përshkelsit që janë zakonisht shkelsit penal, përmend edhe dënimet të dynjas që janë ndoshta kërcënime shpeshherë të vështira duken, mirë po për Allahun funksionimi i rendit në shoqëri është diçka e madhe se sa vetë personi i cili është shkels i rendit. Allahu shadidul iqab, është i ashpër në dënim. Dietarët janë munduar që ti përkufizojnë pasojat e mëkatit në dy grupe. Kanë thënë janë ato pasojat të cilat shfaqen tek individi dhe pasojat të cilat shfaqen në shoqërinë e tërë. Prej pasojave të mëkatit që shfaqen tek individi është se i bëhet fytyra e zezë. Gjithashtu nuk e ndjen turpin ndaj Allahut subhanahu wa taala. Për këtë Muhamedi alayhisalatu wasalam shumë bukur ka definuar dhe ka thënë: "Ai njeriu i cili nuk ka turp, ai njeriu i cili nuk ka marrë, është shumë gjë normale që ai të veprojë çdo gjë." Nëse dikush mund të pyesë thotë çfarë ndodh nëse njeriu bën mëkate dhe gjunahe? Themi ke dhënë një argument se je larg Zotit. A nuk do të mjaftonte mëkati dhe gjunahi për t'treguar se njeriu është larg Zotit ti? Sepse nëse njëri do të ishte pranë ti, nuk mund të bëjë diçka që kundërshton të dashurin e ti, mikun e ti dhe të afërmin e ti. E përderisa Zoti është gjëja më e rëndësishme për çdo besimtar dhe besimtare duhet ruhet nga ajo gjë që e hidhron Zotin e ti. Zoti na ka lajmëruar se ai mërzitet dhe hidhrohet për robët e tij në momentin që bën gjuna dhe mëkate. Atëherë sikur mos kishte të keqe tjetër mëkati mbas vetes vet, vetëm se bëhet shkak që të hidhrohet Zoti apo të zemërohet Zoti, apo të humbim kënaqësinë e Zotit Xhelel Xhelalut, do të ishte më së mjaftueshme që njeriu të largohet nga mëkatet dhe gjunahet. Pre pasojave më të mëdha të cilat i shkaktojnë mëkatet është vështirësimi i jetës. Ngushësia të cilën e ndjen njeriu në zemrën dhe gjoksin e tij. Këtë gjë Allahu i madhruar e ka vërtetuar në Kur'an.
kur ka thënë ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا. Ai i cili ja kthen shpinën udhëzimit tim, Kur'anit, ai do të ketë një jetë të vështirë. Mëkatet kanë pasoja edhe patologjike shpeshherë, kanë pasoja edhe shëndetësore. Pra, sikur që është përmend në hadithin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, i cili sot vërtetohet në mënyrë praktike, se nëse një popull, në një popull përhapet më të madhe imoraliteti sa që ai të jetë edhe publik, atëherë Allahu do të çon smundje në shumës në atë popull, çfarë nuk kanë qenë më herët të këtë partë të tyrë. Pra nësët jemi detyruar të kemi një ditë ndërkombëtare për luftimin e AIDS-it. Pra një smundje që ekskluzivisht vjen nga imoraliteti. Atëherë shkelja e këtij mëkati faktikisht është një përhapje një epidemie jashtëzakonisht keqe për mbarë shoqërinë. Pre pasojave të mëkateve është se njeriu i cili bën mëkate, njeriu i cili kundërshton fjalët e Allahut dhe fjalët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, privohet nga nxënja e diturisë fetare. Kjo është një fatkeqësi. Shumë njerëz ndoshta kanë arritur titull të ndryshëm shkencor. Mirë po, nëse i sheh në aspektin fetar, njohurit, nëse i kontrollon dhe i teston njohurit e tyre fetare, e sheh se ndoshta nuk dinë edhe të marrin abdest, edhe të falin namazin dhe të përmendin Allahun subhanahu wa taala. Kjo është një fatkeqësi. Shkaku i gjithë kësaj është se mëkati nuk lejon që të futet në zemrën tënde dija, që është një nur, është dritë. Fjala e Allahut subhanahu wa taala është dritë. Imam Shafiu, Allahu e mëshiroft, një ditë nuk po mësonte dot. Nuk po arrinte t'i kapte dot gjërat ashtu siç bënte çdo ditë. Shkoi tek dietari i tij, tek mësuesi i tij, Wakiu, dhe i tha: "O mësuesi im, nuk po mësoj dot. Të lutem, udhëzom. Të lutem, orienton. Të lutem, më trego diçka me të cilën unë do të arrij që të mësoj siç kam mësuar më parë." Tha: "O djalë, o birim, kjo dije është dritë nga Allahu dhe Allahu nuk e jep dritën e tij mëkatarit." Thot Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, kush e pin alkool në këtë botë nuk do ta pinë xhenet. Alkooli i xhenetit, sikurse ka në Kur'an, është i shishëm dhe nuk de dhe nuk dham koka prej tij. Për dallim nga ai që është i kësaj bote. Andaj në këtë botë kush e konsumon privohet nga konsumimi i tij në xhenet. Kush ushtron amoralitet në këtë botë privohet nga bukuroshet dhe hyrjet e xhenetit, sikurse ka cek kështu Allahu xhallahu ala dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Kush e lëshon shikimin në këtë botë duke shikuar në haram, në atë që Zoti e ka ndaluar, do të privohen sytë e tij për shikuar në fytyrën e Allahut azza xal, në nderimin më të madh që Zoti kishte përgatitur për njerëzimin prej kur i kishte krijuar deri në kohën kur ishte takuar me ta. Andaj, gjithmonë kështu pasojat e mëkateve vazhdojnë të ndjekin njeriu derisa të përbuzur dhe kok ulur të hudhin në zjarin e rep të gjenimit. A nuk mjafton që si përfundim të këtyre pasojve të themi se pasoja më e keqe e mëkateve është se të bën shoqëruar me iblisin, të bën shok të shejtanit, të bën shok të faraonit, e të Karunit, e të Hamanit, të këtyre personaliteteve të zymta që shëmtuan historinë njerëzore, që shëmtuan imazhin njerëzor, do të bëhesh fatkeqësisht shoqërues i tyre, në qoftë se emëruesi përbashkët mes tij dhe tyre është mëkati. Nëse do të më thuash vëlla i nderuar se cilat janë shkaqet e mëkatit. Nëse do të më pyesësh motër e shtrenjtë se përse bijem në mëkate, shkaqet e saj janë të shumta. Pasojat e mëkatit janë të panumërta. Një nga shkaqet e mëkatit është se njeriu jepet në mënyrë të shthurur mbas epshit, kënejsive të kësaj bote, duke harruar se ai një ditë do të takojë Allahun xhelle xhelalu. Ndaj edhe profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam na ka treguar dhe na ka dhënë një ilaç, ku thot: "Përmendini shpesh atë e cila ju aprish lezetet e kësaj bote, bukuritë e saj, e cila është vdekja, sepse ajo e ndalon njeriu, sidomos atë i cili e din që një ditë do të takojë Allahun xhelleshanuhu dhe do t'i japi atij llogari." Pse njerëzit binë në mëkat? Pse njerëzit i praktikojnë mëkatet?
shkaqet pse ndodh një gjë e tillë mund të jenë të shumta. Mirë po ato mund të përkufizohen në disa prej tyre. E para dhe më e rëndësishmja, ose më mirë të them më e rrezikshmja, është se ata nuk kanë respekt mjaftueshëm ndaj Allahut fuqiplot. Nëse duam të numërojmë shkaqet e rënë në katër, ne mund t'i kthejmë në dy shkaqe kryesore. Një është ignoranca. Me çfarë kuptimi? Jo ignoranca se nuk e din ligjin e fesë, e po bien mëkat, nuk e di se kjo gjë është haram dhe bien mëkat, sepse në këtë rast nuk quhet gjuna, nëse njeriu nuk e di nuk quhet gjuna, as nuk shkohet për gjuna fare. Po ignoranca me kuptimin njeriu nuk është koshient i madhështisë dhe i madhërisë së Zotit në momentin kur ai e bën gjunahin. Pra në këtë aspekt njeriu është ignorant. Pra mos njohja e madhështisë së Zotit ose mos prezantimi i madhështisë së Zotit i mbikëqyrjes tij në momentin që ai e bën gjunahin. Shkaku i dytë, mos përjetimi ashtu siç duhet i emrave të Allahut xhalla xhelalu. Nga që njeriu nuk i përjeton ashtu siç duhet emrat e Allahut, gjë që është detyrë çdo muslimani dhe muslimane të përjetojë emrat e Zotit, sepse ne muslimanët e dimë që kemi të bëjmë një Zot i cili ekziston, i cili ka emra, epitete, atribute dhe cilësi. Në bazë të këtyre emrave dhe cilësive të Zotit, njeriu duhet të reflektojë në jetë. Në momentin që njeriu është larg emrave të Zotit, ja larg njohjes së Zotit, do të thotë se është larg dashurisë, është larg shpresës, është larg frikës, e si pasoj, njeriu bie në mëkat dhe në gjunahë. Kur themi zbehja e besimit, mos konsiderimi adekuat i Allahut të plot fuqishëm dhe i urdhrave të tij. Kjo vetdije në fakt është rezultati i besimit në emra dhe cilësitë Allahut subhanahu wa taala. Ndoshta shumë prej nesh e përsëritim me gojat tona se Allahu na mbikëqyr, Allahu na sheh, Allahu na ndëgjon. Mirë po pak prej njerëzve e kanë të thelluar në zemrët e tyre bindjen se vërtet Allahu subhanahu wa ta'ala është duke të shikuar në momentet kur ti shkel fjallën e ti, në momentet kur shpërfil porosit e Muhammedit sallallahu aleyhi wa sallam. Andaj, letë marim vetën në përgjithsi, letë bindim vetë vetën se Allahu subhanahu wa ta'ala vazhdimisht në mbikëqyr, dhe letë jetë kjo një motivacion, një shtys e fuqishme, që në momentin kur ndodhemi përpara mëkatit të dim se Allahu na shikon dhe se Allahu do të na marrë në përgjegjësi për këto gabime që bëjmë dhe të largohemi. Mendoj se shkaku kryesor që bën që njerë të binë në mëkate është mungesa e frikës ndaj Allahut Azza wa Jall. Duke mos përjashtuar pastaj edhe shkaqet e tjera, por dëshoj të fokusohem në këtë. Mungesa e frikës ndaj Allahut Azza wa Jall. Andaj pse mungon frika ndaj Allahut Azza wa Jall? Dhe rrëdhimisht nga kjo mungesë pastaj njeriu bjen në mëkat. Njeriu nuk ja ka frikën Allahut Azza wa Jall në momentin kur nuk e njeh Zotin e madhnuar. Nuk e njeh njohuri të dobishme të mirëfillt. Në qoftë se ne e dimë se jemi në dorën e Allahut Azza wa Jall dhe kur don ai na merr, kur don ai na nxjerr shpirtin, kur don ai na ndal begatit. Në qoftë se këtë dimë dhe e ushqim zemrën tonë vazhdimisht me këtë njohuri, dhe gjithashtu me njohurin tjetër të radhës, ku e dim se kudo që jemi Allahu na sheh, kur e dim se kudo që jemi Allahu na ndëgjon, çfarë do që të flasim dhe çfarë që të bëjmë, Allahu na sheh, Allahu na ndëgjon, Allahu din. Mungesa e kësaj njohurie na bën që të bëjmë në mëkat. Gjithashtu mosnjohja e dënimit të mëkatit. Po ta dinte mëkatari i shkret, i ngrat, ai që bën amoralitet, ai që bën zina, prostitucion, po të dinte atë që ka përmendur i dërguari sallallahu alaihi wasallam në ëndrrën e tij të njohur, që kishte parë realisht dënimet e njerëzve. Thot Muhamedi sallallahu alaihi wasallam në këtu thim, pash një kazan që vlonte ujë dhe kishte zjarr të madh, mbrenda kishte njerëz lakuriç ku digjeshin, u bënte lkura nga trupi i tyre. Pyeta kush janë këta, mu tha, këta janë ata që bënin amoralitet në tokë. Wallahi kush e din këtë? Ai cili e din se me çfarë është kërcënuar i dërguari sallallahu alaihi wasallam atij që pin alkool, duke i thënë se do të pinë nga balta e xhenemit. Do të ushqehet fatkeqësisht me mbeturinat e banorëve të xhenemit, me derdhët e tyre fiziologjike. Muaj do të jetë ushqimi i tij. Po kur e din njeriu që kërcënon me këtë, padyshim se kjo njohje e ngrit frikën dhe Allahut Azza wa Jall, dhe kjo frikë bëhet pengesë për mëstronë mëkate. Ndoshta në momentet caktuara dhe edhe harresa në tërsi e ringjalljes dhe ahiretit, sikur që këtë e thot në njërë
paksa alegorike vet i dërguari sallallahu alaihi wasallam kur thot nuk bën zina zinaçar në momentin kur bën e të ta ketë besimin me vete ose nuk ndodh që vjedh si të vjedh në momentin e vjedhjes ta ketë besimin. Madje Lokmani i mençur kur e porosit birin e tij i thot o birim nëse ajo e keqja është sa një grinc. Madje e fshehur në thellësitë e detrave do ta sillja atë Allahu për të ta paraqitur një ditë. Natyrisht se siç tham edhe më herët se shoqëria e keqe është pengesë për të arritur pendimin, ne bëjmë porosi dhe apel tek çdo njeri që e din vetveten se është mëkatar në mëkate të caktuara, do t'i themi se ata njerëz, ata shok brenda thojzave që të motivojnë për atë mëkat, me do e mos duhet të largohesh prej tyre dhe të, në vend të tyre të zgjedhësh shoqërinë e mirë, sepse shoqëria e mirë në të kundërtën e atyre të këqijve janë motivues për të larguar nga çdo mëkat dhe në anën tjetër, edhe atëherë kur imani jot, besimi jot është në dobësim e sipër, shoqëria e mirë është ajo që edhe në ato momente nuk lën të gaboj, por përkundrazi besimi shtohet me ta edhe më tepër. Njeriu ka fe në njeriu me cilin shoqërohet. Nëse shoqërohesh me njerëz të cilët janë të penduar ose pendohen vazhdimisht, do të fitosh prej natyrës së tyre. Nëse do të shoqërohesh me njerëz të cilët nuk e kanë mendjen tek Zoti, nuk e kanë mendjen tek feja, tek besimi, normalisht apo vazhdimisht bëjnë gjuna apo i bëjnë gjuna të haptas, normalisht që do të përfitosh prej tabiatit, prej natyrës së tyre. Profeti Muhammed alayhi salatu wassalam na ka dhënë një ilaç. Profeti sallallahu alaihi wasallam na ka dhënë një udhëzim, na ka dhënë një orientim ku thotë robi është në fen e shokut dhe mikut të tij, ndaj le të shoh çdo njeri prej jush atë që ka për mik. Apo në hadithin tjetër ku profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam ka thënë shembulli i shokut të keq është si shembulli i farktarit, nëse nuk të djek me xixat që lëshon zjarri, atëherë ti do të marrësh erën e keqe që del nga farka. Njeriu bie në mëkat edhe atëherë kur nuk e ka forcën, nuk e ka fuqinë e mjaftueshme që të rezistojë epsheve. Do thot epshi i tij, pasioni i tij, dëshirat e ulta nganjëherë e shtyjnë ose e detyrojnë atë që të mëkatojë ndaj Allahut fuqiplot, duke kryer ndonjë vepër të cilën Allahu nuk e pëlqen ose të cilën paraprakisht Allahu e ka ndaluar. Dhe kur njeriu nuk e ka atë forcë që të rezistojë, të bëjë ballë epsheve dhe dëshirave të tija, ai si pasojë e kësaj mund të bi në mëkat. Andaj, robi Allahut, në qoftë se të gjitha këto e shumë të tjera të papërmendura i krahason me atë pak knatësi që mendon se përjeton përmes mëkatit, atëherë do të kuptosh se çfarë ke humbur e çfarë ke fituar, po që se ke fituar. Ti lejojmë vetës për pak burrëri dhe vendosmëri, e mos të lejojmë të ndytemi e të nënçmohemi pas epsheve e veseve të cilat bëjnë që të shlyhet dhe rënohet dallimi mes neve si krijesa të privilegjuara dhe të tjerave të krijuara për të na shërbyer. Allahu na dhuroft këtë vendosmëri dhe na fal për mëkatet eventuale që mund të na ndodhin të bijejmë në to. Me domos për kundër për kushtimit të njeriut, sa do të jetë besimtar, sa do të jetë i devotshëm, me domos e do të jetë edhe mëkatar.
Këtë e argumenton edhe vetë hadithi të dërguarit sallallahu alaihi wasallam kur thotë kullu bani adam khata'un wa khairul khata'in at-tawwabun, të gjithë robrit bita ademit do të jenë gabimtar, mirë po më të mirët prej tyre do të jenë ata që pendohen. Pra, derisa jemi gjithmonë të ekspozuar të gabojmë, atëherë me domos Allahu i plot fuqishëm kërkon nga ne që të pendohemi. Njerëzit pa dallim në shkallës së devocionit të tyre janë të nevojshëm të pendohen. Madje vetë i dërguari sallallahu alaihi wasallam, i cili ishte i dërguari Allahut i ruitur që të bjen në gabim, megjithatë ishte që në ditë mbi 100 herë kërkonte faljen nga Allahu xhalla xjalaluhu dhe pendohej. Çfarë për ne që ndoshta me mëkatin flajm dhe shoqërohemi në çdo moment? Allahu subhanahu wa taala, duke e ditur natyrshmërinë e njeriu dhe se ai do të bëjë mëkat e nuk ka rrugë dalje për të, është treguar i mëshirshëm. Allahu xhalla xjalaluhu i ka dhënë mundësi njeriu, i ka dhënë mundësi çdo njeri të prej nesh të rikuperojë vetveten, të ndrejsh mëkatin, të kërkoj falje, të shlyej dhe të largoj shenjën dhe gjurmën e gjunahut. Ndaj, dhe Allahu subhanahu wa ta'ala i drejtohet besimtarve. Ja i vëllëdhina amanu, tubu ila Allahi gjemian la lakum të flihun, ojë të cilët keni besuar, pëndohuni të gjithë të Allahu me qëllim që ju të shpëtoni. Pendimi është një akt për mes të cilit njeriu demonstron vendosmërinë e tij për të shkëputur nga një e kaluar e errët, duke kaluar kështu në një të ardhme të ndritur. Me këtë akt, a i fillimisht dëshmon para ti që ja ka dhënë këtë jetë, se më tutje do të jetë më ndryshe. A i vendosë për një jetë tjetër, tjetër në kuptimin e gjithanshëm, atë të koncepteve, sjedhjeve, preokupimeve, veprimeve dhe qëndrimeve. A i, madje me këtë shprega dëshmërinë e ti, që të heqë dorë edhe nga ndonjë kënaqësi eventuale që në të kaluarën ka qenë burimi lumturisë e ti, në qoftë se kjo do të ishte çmimi i pranimit tek Zoti i Madhruar. Shumica e njerëzve kur trajtojnë temën e pendimit e trajtojnë padyshim si një vepër të mirë. Nuk ka njeri në botë i cili mendon se pendimi është i keq. Padyshim se pendimi nga veprat e këqija, të kthyerit në punë e mira, të kthyerit dhe të larguar nga rruga e keqja është punë e mirë, por në Islam nuk është mjaftuar me kaq. Nuk duhet kuptuar se është mirë me u pendu, nuk duhet kuptuar se është mirë valla me fillu me u fal, por duhet kuptuar se është obligative, e kemi borç, nuk guxojmë të vazhdojmë të keqen pasi që kemi kuptuar se është e keqja. Andaj Allahu Azogjel në mënyrë të prerë na thot në Kur'an: "Ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi tawbatan nasuha." O ju që keni besuar, o ju njerëz, o ju besimtar, o ju që e dini Allahun për Zot, pendohuni tek Allahu pendim të sinqert. Në mënyrë të prerë, në mënyrë urdhore, Allahu xhallahu ala na obligon, sikur që na obligon me këtë edhe i dërguari sallallahu alaihi wasallam, si thotë: "O ju njerëz, pendohuni tek Allahu." Në mënyrë urdhore, pendohuni tek Allahu, nga se unë pendohem tek ai 70 herë në ditë. Nuk duhet ta kuptojmë vetëm si një moment të ndryshimit të njerëzit. Pendimi te Allahu i Madhruar është një obligim në vete. Andaj shumë njerëz të cilët pendohen nga mëkatet e ndryshme të cilët i kanë bënë në jetën e tyre, harrojnë të pendohen pse nuk janë penduar më herët. Për arsye se vonimi i pendimit ose mos kërkimi i faljes nga Allahu subhanahu wa taala, kjo është një mëkat në vete. Prandaj, të gjithë dietarët janë të një mendimit se të pendohesh te Allahu është vajib. Për këtë arsye unanimisht gjithë dietarët e Islamit kanë thënë se pendimi është obligim i detyrueshëm për çdo musliman dhe muslimane. Përderisa muslimani nuk mund dalin nga suaza e të qenit fajtor, kullu bani adama khata wa khairul khata'in tawwabun, të gjithë bijtë e Ademit janë fajtor dhe më i miri në mesin e këtyre fajtorëve është ai i cili pendohet. Pra pejgamberi i Zotit i ka quajtur njerëzit nëpërmjet këtij hadithi fajtor gjithë. Çdo thot fajtor, fajtor do të thot ai që e bën fajin, ai që e bën gabimin me koshiencë. Pra ai është koshiencë për atë që po bën. Nuk është se nuk e diti, e din shumë mirë se çfarë po bën. Ky është fajtor. Gjithë bijtë e Ademit janë tillë. Dikush me shikimin, dikush me dëgjimin, dikush me të folurën, dikush me neglizhencën që ka ndaj urdhëresave, dikush me neglizhencën që ka
duke mos u privuar nga ndalesat, pra njeriu normalisht mëkaton, bën gjunahe dhe është fajtor. E megjithatë më i miri i fajtorëve është ai i cili pendohet, nga kjo kuptohet qartë se çdo njeri duhet pendohet, çdo njeri duhet të kërkojë Zotit falje. Me të vërtetë njeriu mund të mashtrohet, me të vërtetë njeriu mund të gabojë, mirë po pendimi është shumë i lehtë. Për këtë arsye transmetohet se kur Zoti i Madh krijoi Ademin alayhisalatu sallam, betohet djalli dhe thotë: "Pasha Zotin unë ty do të humb derisa të kesh shpirt." Pra deri në momentin e fundit të jetës unë të kam shpall luftë që dua të humb nga rruga e drejtë. Në atë moment flet Zoti i Gjithësisë dhe thotë: "Betohem në madhërinë dhe madhështinë time se unë do ta fal robin tim." Në këtë moment Zoti Xhelel Xhelalu betohet dhe thotë: "Pasha madhërinë time unë do të fal ty o njeri derisa ti mua më kërkon falje." Pendimi nuk është veprim i cili ndodh një herë dhe pastaj mbyllet çastja në të, por është një detyrim jetësor i secilit besimtar dhe besimtare, për faktin se natyrshmëria e njeriut dhe prirjet e tij e bëjnë që ai vazhdimisht të jetë i prekur nga ndonjë mëkat, nga i cili kërkohet të heqë dorë dhe të pendohet. Pendimi i vërë si duhet shërben si mjet shumë efikas për të shlyer të gjitha ato që kanë shëmtuar imazhin ton si besimtar. Madje përmes tij, njeriu konsiderohet si një i porsalindur i cili tashmë ka një fletore të re me fletë të bardha, ku do të ketë mundësi që nga fillimi të shkruaj për veten e tij. Kjo fletore është një rëndësie të posaçme, nga se e njëjta do të na jepet në ditën e llogarisë para Zotit, që duke lexuar atë që kemi shkruar vet me veprat tona, të gjykojmë për përfundimin ton. Pendimi është vepra më e mirë. Pendimi është rruga e pajtimit me Allahun Azogjel. Pendimi është mënyra e vetme për të garantuar shpëtimin këtë botë edhe në botën tjetër. Pendimi është një detyrë jetësore e njeriut, nuk është fazë e caktuar e jetës së tij. Andaj sikur se kanë përmendur dietarët se pendimi është një shoqërues i vazhdueshëm i njeriut, e përcjell vazhdimisht stacion pas stacioni, grad pas grade, shkallë pas shkallë, fazë pas faze, gjenerat pas gjenerate deri në fund të jetës së njeriut. Allahu i madhruar pendimin dhe kërkimin falje prej tij e ka bërë një prej parakushteve që ne të kemi sukses në jetën tonë, në jetën tonë të kësaj bote dhe të botës tjetër, që jeta jonë vërtet të jetë me përfundim të lumtur. Allahu i madhruar thot: "Wa tubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minun la'allakum tuflihun." Dhe ju të gjithë o besimtar, të gjithë pa përjashtim, pendohuni tek Allahu nëse dëshironi të jeni të shpëtuar, nëse dëshironi që të keni sukses. Prej kësaj thirrje e vërejmë se me të vërtet ai njeri i cili e synon suksesin atë të kësaj bote dhe atë të botës tjetër, një parakusht që duhet ta plotësoj dhe duhet të brengoset për te dhe duhet vërtet të mendoj shumë seriozisht rreth saj është veprimi i pendimit, ose që ai të pendohet prej mëkateve të bëra, prej asaj që ka kaluar, në mënyrë që të lirohet prej pasojave të atyre mëkateve dhe të atyre veprimeve në të ardhmen. Për këtë arsye, Allahu e do faljen tepër. Në hadithin kudsi, Allahu i plot fuqishëm thot: "Nëse ju do të ishit të atill që fare nuk do të gabonit, Allahu do të krijon të një popull tjetër që ai të gaboj dhe të kërkoj falje tek Allahu, që Allahu pastaj t'i fal." Aq shumë e do faljen. Ajo që më së tepërmi më ka lënë brez për sa i përket vlerës së pendimit, është një hadith i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, i cili në një mënyrë shumë interesante bën krahasimin mes gëzimit që Allahu subhanahu wa taala, gëzimin që e ka Allahu subhanahu wa taala kur robi i tij pendohet, dhe gëzimit të një njeriu i cili ka përgatitur kafshën e tij, e ka ngarkuar mbi të gjithë nozullin e tij të udhimit dhe të udhuar ashtu në shkretëtir, ndalet të pushoj. Pa prit mas e zë gjumi dhe kafsha me gjithë ushqimin e ti largohet. Dhe këtë e kap një frikë e madhe, për arsye se nuk mund të mbijetohet në shkretëtir pa ushqim, pa haje dhe sidomos pa ujë. Dhe ashtu duke kërkuar, ndalet në një vend dhe fillon të mendoj për vdekjen. Kjo është një sjarimi pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, të cilën unë do ta them me fjalët e mia.
ndalet dhe e prit vdekjen. Dhe pa prit mas i vjen kafsha të afërti dhe ky duke qenë se e shpëton jetën e vet pasi që i kthehet kafsha, fillon dhe thot një fjalë dhe gabon nga gëzimi, ma thot o Zot, ti je robi im kurse un jam Zoti yt, në vend që ta thoj që ta thon në vend që ta thot të kundërtën. Pra Allahu subhanahu wa taala, siç thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, gëzohet më tepër kur dikush pendohet sesa ky njeri i cili e gjen kafshën e tij me nozullin që e ka ngarkuar mbi të dhe me këtë e shpëton jetën. Para mendoni se si do të ishte gëzimi këtij njeriu. Allahu subhanahu wa taala gëzohet edhe më tepër. A thu vall ka ndonjë gjë më të vlefshme? A thu vall ka diçka më motivuese që ne të pendohemi? Dikush më ka treguar se kur ishte në rrugët, rrugicat e qytetit, pa një derë të hapej. Dhe pa prit mas një djalë të vogël i cili doli prej saj, duke kërkuar ndihmë dhe duke qarë. Duke kërkuar ndihmë e duke qarë. E pas ti, nëna që e gjimonte dhe i gjuante. Djali largohet dhe nëna futet brenda dhe e mbyll derën. Nuk shkon shumë larg djali. Ul kokën. Pendohet. Mendohet vetvete. Nuk gjen rrugë tjetër. Nuk ka strehim. Kthehet tek dera e shtëpisë, në pragun e derës. Ulet, ul kryet, mbështet kokën në kofshën e tij e më pas e zgjumi. Pa pritmas, nëna hap derën, shikon djalin e saj në këtë gjendje, pikëllohet. E kap dhimbësuria, mëshira, e rrok djalin e saj në qafë. E pus dhe e përqafon. Më pas i thot, o birim, përse nuk më dëgjon, përse më katon, përse sillesh kështu me mua, që unë të veproj me ty, e më pas, e merr atë dhe e fut brenda. A nuk e din o vëlla, a nuk e din o motër, se Allahu subhanahu wa ta'ala është më i mëshirshëm se kaq? Profeti Muhammed alaihi salatu wassalam ka thënë, Allahu është më i mëshirshëm për robin e ti, se sa nëna për fëmijën e saj. E vetmja gjë e cila ndikon në mënyrë të drejtë për drejtë dhe është e garantuar që njeriu të lirohet prej barrës së mëkateve është pendimi. Pendimi i formuluar dhe i përkufizuar sipas asaj që Allahu i madhruar na ka mësuar nëpërmjet Islamit. Do të thotë pendimi të cilin neve e bëjmë duke i respektuar ato kriteret të cilat vlen, kushtet të cilat janë parashtruar në mënyrë që pendimi ynë të jetë i sinqertë. Për këtë arsye Zoti herë mbas herë në Kur'an kur flet për banorët e xhenetit, për banorët e parajsës, nuk thot pa jo mëkatarët ose ato që nuk bën gjuna, po thot ata që pendohen vazhdimisht tek Zoti. Dhe ky është një fakt i qartë se njerëzit që do të futen në xhenet janë mëkatarët e penduar. Dhe madhështia e kësaj feje qëndron faktin se njeriu vet direkt me Zotin e tij mund të komunikojë dhe të thotë më fal. Mund numërohen si shkaqe të arsye që ndihmon njeriu për të penduar të ndjejë madhështinë e Zotit. Të jetë koshient në momentin që bën një gjuna ose mbasi e bën gjunën se ka shi kujt ka gabuar. Ndaj kujt ka mëkatuar. Në momentin që njeriu do ta ndjejë këtë gjë do të pendohet shumë shpejt. Gjërat të cilat na ndihmojnë të pendohemi te Allahu subhanahu wa taala duhet patjetër të kemi parasysh në mënyrë që të nxitemi më shumë dhe pendimin ta bëjmë sa më të përkryer përpara Zotit të Madhruar. Prej gjërave, prej faktorëve të rëndësishëm që na ndihmon neve të pendohemi është sinqeriteti. Sinqeriteti ishte shkaku për shkak të së cilit Allahu subhanahu wa taala e mbrojti Jusufin alayhis salam nga moraliteti. Sinqeriteti për të cilën thot Allahu subhanahu wa taala kedhalika linasrifa anhu su'a wal fahsha innahu min ibadina al mukhlasin. Kështu për t'ia larguar të keqen dhe amoralitetin Jusufit alayhi salam, vërtet ai ishte prej robërve tan të sinqert. Vepra e mirë që bën besimtari, siç është besimi në Allahun subhanahu wa taala, siç është falja namazit, dhënia e zakatit dhe në përgjithësi veprat e mira ndikojnë në zemrën, në shpirtin, në edukaten dhe në shëndetin e besimtarit. Ska dyshim se kur njeriu interesohet për të penduar ose interesohet për ta realizuar pendimin, atë pendim
prej cilit pret fryte, duhet të interesohet njëkohësisht edhe për rrethanat të cilat e bëjnë të favorshëm pendimin, ose e bëjnë të mundur, ose e bëjnë të lehtë pendimin. Andaj, një pyetje e cila duhet të na ngacmojë të gjithëve është çfarë na ndihmon që të pendohemi sinqerisht. Cilat janë ato veprime, cilat janë ato rrethana, cilat ne duhet t'i krijojmë për rreth vetes në mënyrë që vërtet ta kemi të lehtë pendimin. Ajo e cila na ndihmon që të pendohemi kryesisht është të njihemi sa më mirë me Allahun fuqiplot dhe të insistojmë që sa më tepër të afrohemi ka ai. Nëse Allahun e njohim, nëse e njohim madhështinë e tij, nëse e njohim, nëse njihemi me atë që Allahu dëshiron dhe me atë që Allahu urren, kjo s'ka dyshim se do të na ndihmojë që t'i dojmë edhe ne ato vepra të cilat Allahu i don dhe t'i urrejmë edhe ne ato vepra të cilat Allahu i urren. Dëgjojmë vazhdimisht ankesat e njerëzve se vështirë kam të pendohem, vështirë kam ta braktis këtë mëkat, vështirë kam të kthehem në xhami e kësaj rradh. Padyshim se ka shumë gjëra që po t'i njih të njeriu do t'a stimulon atë të pendohet. Mendoj që njëra është kryesorja, besimin e Allahun Azogjel, po e kuptove o besimtar, o mëkatar, po e kuptove drejt besimin e Allahun Gjellewala, të gjitha do t'jen të leta pasaj t'i braktisësh. A nuk ndodhë që kur të dënë diken, për hirë të dashuris ndaj ti, braktis gjëra që deri më tani i ke dashur, a nuk ndodhë kjo? Ndodhë kjo. A nuk ndodhë që deri më tani, disa persona nuk i ke dashur, nuk ke pas raportet mira me ta, por për shkak që i dashur e të ka raportet mira me ta, tashme dhe ti e mirë me ta, a nuk të ka ndodhur kjo? Po të ka ndodhur kjo. Dhe të ndodhë vazhdimisht. Andaj, a nuk duhet jetë me i dashur jëti Allahu Azogjel? A nuk duhet jetë më primari për ty Zoti i madhnuar? A nuk duhet jetë kryesori që ti do të mirësh me të Allahu, ai që të furnizon, ai që të ka në dorë, ai që të dën? Duhet jetë padyshim kryesori dhe më primari për ty. Veprat e mira janë një mundësi dhe një shkak tjetër që ti të pendohesh, sepse e mira thret mirën dhe e mira nëse zëvend në zemrën tënde, ajo do të shtyjë ty që të pendohesh. Në shka që mund të përmendim gjithashtu që e ndimon një jënë të pendohet, është të kuptoj se që është dënimi në botën tjetër. Dënimi në botën tjetër është i përjetëshëm. Dënimi në botën tjetër është me zjarin e gjehenemin. Ndëshkimi në botën tjetër është një ndëshkim që vetëm një herë, si kur një ju të zhytet në zjarin e gjehenemin, vetëm një herë, të jetoj aty një qast, do të haroj gjitha mirësit e kësaj bote. Shi çfarë kuptimi ka njëu të bëj gjuna, të bëj mëkatë, ndërkohë që një futje në zjarrin e xhehenemit do ta bëjë atë që t'i harrojë të gjitha të mirat e kësaj bote. S'ka dyshim, derisa njeriu dëshiron ta realizojë këtë projekt madhor, këtë projekt jetik, sikur edhe në çdo dëshirë tjetër pozitive paraqiten disa pengesa. Për atyre pengesave janë ndoshta e kundërta e asaj që thash pak më herët, çka na ndihmon të pendohemi. E kundërta e saj është çka na pengon të pendohemi. Nëse nuk e konsiderojmë Allahun ashtu si duhet konsideruar, nëse nuk e njohim Allahun ashtu si duhet njohur, nëse nuk interesohemi dhe nuk preokupohemi për atë që Allahu don ose atë që Allahu urren, kjo njëkohësisht do të paraqitet pengesë në rrugën tonë për të penduar. Ndërsa pengesa praktike mund të jenë shoqëria e keqe, rrethi jo stimulues për të penduar, vendet ku sillemi ose ku shkojmë ose ku gjendemi nuk janë vendet që ndihmojnë për të penduar e kështu me radhë. Megjithatë, unë mendoj se ignoranca është pengesë, ndërsa dituria është ndihmës. Shoqëria e mirë është ndihmës, përderisa shoqëria e keqe është pengesë dhe këto gjëra ne duhet ti detektojmë me kohë, ti vlerësojmë ashtu si duhet edhe të sillemi konform asaj që dëshirojmë të arrijmë. Dhe fatkeqësisht një shkak tjetër që i bën njerëz të binë në mëkate është shpresa e vazhdueshme në pendim. Do të pendohem, do të kthehem, e din që bën keq, e din që kjo nuk është në rregull, por i myti, shpresa e kot, e that, e pa bazë, që fatkeqësisht shumicën e njerëzve i ka shkatruar, duke shpresuar se do të pendohem dhe me këtë do të. Jo ka marrë Allahu xhallahu ala shpirtin, kanë vdekur pa pasur mundësi të pendohen. Është e pamundshme që atë ta arri derisa ai në zemrën e tij ka dëshirë ende për mëkat. Ai duhet të largohet, duhet të bindet se vepra e ndytë, vepra e ndaluar, vepra e ligë të cilën ai e ka vepruar, me do e mos duhet të hek dorë prej saj, sepse
është e tillë e dëmshme. Pastaj nëse këtë e arrin, atëherë pendimin do ta ketë më të lehtë. Në të kundërtën, nëse mbetet në zemrën e tij një lloj dëshire, vullneti për të kthyer tek ajo vepër, do ta ketë vështirë suksesin e Allahut në pendim. Në një prej haditheve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam tregohet se një njeri në popujt përpara Muhamedit sallallahu alaihi wasallam kishte vrarë 99 njerëz. Dhe kishte kërkuar ndonjë përgjigje prej ndonjë dietari, vall, a mos ekziston për të mundësia për të penduar apo jo. Dhe kështu ai pyeti disa dietar. Dhe asnjëri prej tyre nuk i dha përgjigje të saktë përveç njërit, i cili tha ti duhet patjetër që të largohesh nga vendi, nga kjo shoqëri, nga ky qytet, sepse kjo shoqëri është shoqëri e keqe e cila të shtyn që të bësh mëkate. Unë nuk i drejtohem mëkatarit që të braktisë vendin e ti, të len qytetin e ti dhe të largohet sa herë që bën mëkate, sepse në këtë mënyrë nuk ka mundësi që të stabilizohet në një vend dhe jeta e ti do të prishej. Nuk kuptohet kështu hadithi i pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Mirpo qëllimi është që vendet e caktuara në vendin ku jeton, që zakonisht aty bëhet mëkate, duhet t'i braktisim. Ignoranca, me të gjitha kuptimet e ignorancës, mos njohja e Zotit, mos njohja e fesë, mos njohja e pasojave që do t'i sjellë mëkatin në botën tjetër, mos njohja e pasojave që do t'i japi mëkatin në jetën e kësaj bote, pra ignoranca, pengesa e dytë që e pengon njeriu nga pendimi është epshet, dëshirat dhe qefet e kësaj bote. Ato e pengon njeriu nga pendimi, sepse çdo gjuna lën një gjurm tek zemra e njeriu. Dhe nëse njeriu i shpeshton, i vuloset, i nxihet zemra, dhe kjo e bën njeriu që mos kujtohet për gjunat që ka bërë, ose mos tjetë koshien për shkeljen që ka bërë, dhe kjo e bën njeriu që mos pendohet, pra dy janë shkaqet, ignoranca dhe dëshirat ose tekat, qejfet ose epshet. Njeriu shpesh herë ballafaqohet në rrugën e pendimit me pengesa të tjera, pra ka bindjen e vet, mirë po nuk arrin dot ta përfundoj rrugën e pendimit. Zakonisht në këto raste ndikon më tepër rrethi, shoqëria. Shoqëria keqe për cilën ndoshta ka kontribuar kohë më parë. E kemi rastin kur gjaxhaji i të dërguari sallallahu alaihi wasallam Ebu Talibi i kërkohej në momentet e fundit që të dëshmonte se nuk ka zot tjetër që meriton të adhurohet pos Allahut dhe se Muhamedi pranipi i tij ishte i dërguari i Allahut. Mirë po ishte rrethi ai që u bë shkak që në momentet e fundit e la të vdiste pa iman dhe i tilli të jetë pra përfundimisht në zjarr të xhehenemit, përkundër ndihmës së madhe dhe mbështetjes që i kishte bërë të dërguarit sallallahu alaihi wasallam. Shoqëria e keqe, rrethi i keq, ambienti i keq janë shkaktar kryesor që pengojnë një person të pendohet. Shejtani i mallkuar, armiku yt o besimtar, nuk dëshiron që ti të pendohesh, nuk dëshiron që ti të kthehesh Allahut Azogjel, a din pse? Për të vetëm arsye, se në qofë se pendosh rënën të gjitha projektit e ti, i tër investimi që aje ka bërë të këti, për të mbetur të i lërgë Allahu Gjellahu Ala, me fjallë e stakëfirullah, o Zot u pendova, o Allahu nuk theva, të gjitha projektit e ti, i tër investimi ti do të shkon hoqë, andaj aje nuk e dën këtë pendim. Për këtë arsye, vendos pengesat të ndryshme në rrugën e pendimit tënë. Pengesat të lojlojshme, duke të friksuar se ti kin me dështuar në biznes në qofë se braktis kamatën, ti kin me dështuar në qofë se largur në këshëshni, ti do të nbetesh i vetmën, do të akuzosh, do të ndodhë kjo, do të nxije tjeta, të frikson vazhdimisht, mos ja frikën ati, nga se Allah i ka këto gjëra në dorë. Zhvillimin e pasunis e ka Allahu në dorë, rritën e pasunis e ka Allahu në dorë, lumturin, shoqërin, gëzimin e ka Allahu në dorë, andaj mos ke frikë nga friksimet e shejtanit. Por që një pendim të jetë i pranuar, pa tjetër që ai duhet të finalizohet nga kushte, duhet që çdo njeri të plotësoj disa kushte të cilat i ka pendimi i pranuar. Pendimi si një mundësi e këtill e revidimit dhe e pastrimit të kaluarës, pa dyshim se është një veprim i cili si tërsi i ka disa pjesë përbërse. Janë pra disa elemente të cilat e përbëjnë pendimin dhe e bëjnë atë të vlefshëm dhe funksional. Ato elemente, disa prej tyre ose pjesa dërmuese e tyre, ka të bëjë me brendin e njeriut, ka të bëjë me shpirtin e ti. Për të qenë i sinqert në pendim, me do mos duhet t'i plotësojmë
tri kushte kryesore. E para është që vetë njeriu, vetë besimtari të ndihet në shpirtin e tij thellë i penduar për veprën që ka bërë. Pastaj kushti i dytë është që të kërkoj falje tek Allahu i plot fuqishëm për mëkatin që ka bërë, dhe kushti i tretë është që të mos e përsëris atë mëkat. Këto janë tri kushtet me cilat shpresohet që nëse një njeri i plotëson, sa do të ketë qenë gabimi i tij i madh, Allahu të mund t'ia falë. Në rastet të caktuara kemi edhe kusht tjetër që mund të lidhet saj me të drejtat e njerëzve ndërmjet veti. Pra nëse dikush ka plashkit, ka marrë prej njeriut, prej krijesës diçka tjetër, përveç këtyre tri kushteve që u përmendën, kërkohet që me personin ndaj cilit ka bën ndonjë krim, të hallalloset, pra ose t'ja paguaj dëm shpërblimin ose t'ja kthej mallin cilin ja ka marr, konfisku, vjedh plashkit e tjerë nëse e ka, ose t'ja jap kundër vlerën, ose thjesht të kërkoj hallallin e tij që ai ta toleroj, ta fal e të mos ndëshkohet për to në ditën e gjykimit, përveç për tri kushteve tjera. Nëse do të pendohesh, mos nguro. Mos thuaj kam ende kohë. Jo, askush nga ne nuk erdhi me dëshirë. Nuk erdhi atëherë kur donte, por kështu do të ikim nga kjo botë. Asnjëri nuk do të ikë atëherë kur do dhe atëherë kur dëshiron. Allahu i ka caktuar se kur do të ikim, ndaj le të pendohemi dhe të përgatitemi për këtë takim me Allahun xhallahu xhelaluhu. Afati i pendimit shpesh herë njerëzit mashtrohen në dhuntinë e madhe të Allahut xhallahu xhelaluhu për afatin e pendimit. Vërtet, njeriu mund t'i pranohet pendimi derisa të jetë në agoninë e vdekjes dhe derisa shpirti është në momentet e daljes nga trupi, ose kur lind dielli ka perëndimi, atëherë mbyllet dera që është shenja e madhe e kiametit, mbyllet dera pendimit. Dhe shpeshherë njerëzit ndoshta motivohen padrejtisht nga ky fakt, nga kjo dhuntia e Allahut që hajtë se ka kohë dhe ka kohë të pendohen. Mirë po, është sekreti i mosdijes për vdekjen ai që e bën njerin të mendoj se ndoshta nesër është ai momenti kur mu nuk më pranohet më pendimi, dhe shpeshherë jemi dëshmitar okular në rastet të caktuar kur një njeri i dim premtimet e tij se do të shkojë në xhami, do t'i kthehem fes, do t'i mirë po sa djamiria dhe pa kohë dhe ka kohë, vjen vdekja në atë mënyrë që s'ka kohë ta thot as shahadetin e mos lasëm të pendohet për veprat e tij. Pastaj ka disa vepra që pendimi nga të cilat nuk mund të jetë teorik thjesht, po është praktik dhe nuk e premton koha. Afati i pendimit është bukuri i gjatë, por momenti i vdekjes është i padijshëm, andaj mund të konkludohet se afati i pendimit është shumë i shkurtër dhe besimtari i drejtë dhe i sinqert duhet që mas çdo mëkati që e ka bërë të madh apo të vogël, ta shpreh pendimin e vet dhe të kërkon falje për të bëj istighfar tek Allahu i plotfuqishëm. Sa njerëz kanë vdekur dhe kanë vdekur mëkat, kanë vdekur gjuna. Dhe s'ka pas kohë që të pendohen ose të kthehen tek Zoti i tyre për gjunajnë e bërë. Për këtë arsye edhe njëri duhet të jetë i kujdesshëm. Duhet të jetë i kujdesshëm sepse nuk dihet se çfarë ndodh dhe nuk dihet se si i vjen vdekja. Dhe nëse njëri vdes me një gjuna, vdes me një mëkat, njeriu do të ringjallet ditën e gjykimit me atë gjuna që ka bërë. Dhe merr mend një njeri dalë përpara Zotit duke bërë imoralitet. Merr mend një njeri dalë përpara Zotit duke pirë alkool. Merr mend një njeri dalë përpara Zotit duke ju lutur dikujt tjetër përveç Allahut xhela xhelaluhu. Secili njeri i cili dëshiron të pendohet, ai praktikisht brengoset për një gjë. A thua kam ngelur kohë që unë të pendohem? A thua mos është bër vonë që unë të pendohem? Andaj pyetja e cila e brengos secilin mëkatar, e të gjithë jemi të ktill, është a thua deri kur kam kohë që të pendohem? Afati optimali i pendimit është derisa njeriu është i shëndosh, derisa është i fuqishëm, derisa në një farë mënyrë ka ndikim në jetën e vet. Ndërsa afati i fundit për të penduar është para se të ndodhin dy kiametet, ose kiameti i vogël ose kiameti i madh. Kiameti i vogël është vdekja e njeriu. Para se njeriu të vi shpirti në fyt për të dalur, para se të shoh momentin e fundit fare të jetës së tij, ai ka afat të pendohet. Ndërsa në momentin kur e sheh momentin e fundit të jetës së tij, ati më nuk i ka ngelur afat që të pendohet. Ndërsa kiameti i madh është ajo që ka paralajmëruar i dërguari Allahut Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, kur ka thënë se Allahu e pranon pendimin e njeriu përderisa të mos lindë dielli nga perëndimi. Nga se lindja e diellit nga perëndimi tregon, është sinjalizuesi më i mirë se kësaj bote i ka ardhur fundi, dhe ata që e shohin atë moment
neve e lusim Allahun që të na kursej prej ati momenti, ata që e shohin atë moment, e shohin dhe e vrejnë se me të vërtet kjo bot nuk pas ka qenë asgjë, e vrejnë se veprat e tyre nuk pas ka dashur që të marrin atë kahje që e kam pasur dhe dëshirojnë të pendohen, mirë po atëherë bëhet vo. Të marrin faraonin, të ki cili Allahu dërgoj Musajin, të cilit i erdhen dhe ju shfaqin argumentet e qarta njëra pas tjetërës. A i tregoj kryeniqësi, mendimansi ma dje sa që tha, unë jam Zot, dhe në momentin kur po mbyty tha, unë tash u pendova. Dhe Allahu, qëfar i tha? A tani u pendove? Nuk ja pranoj Allahu Gjelle Gjelaluhu pendimin, për kundrazi, Allahu pranon pendimin i cili bëhet me një herë pas kryrës e të keqës. Atëhere, kur ti e ke mundësin për kohën dhe kur ke mundësi ta rregullosh vetë vetën. Këso mundësi dhe shanse gjithashtu në e bëzoti madhruar. A i që në ka kryuar dhe në donë. Për dalim nga ata që nuk në duan të mirën e të cilët mundohen që këtë derë të hapur të në mbyllin. Mundohen që këtë shansë ideale të në e humbin. Tër këtë, ata nuk e bëjnë përmes ndonjë force apo imponimi, por përmes disa dilemave të paqëndrueshme dhe të rrezikshme, duke munduar të na bindin se pas tërë asaj që kemi bërë, nuk ka mëshirë që do të na përfshi e as falje që do të na amnistoj. Nuk kemi nevojë që të merremi me ta, edhe as që të tentojmë të rënojmë dilemat e tyre. E tëra që duhet të bëjmë është i kthehemi fjalëve të Zotit dhe t'i bindemi asaj që ai thot në lidhje me këtë. Thuaj, o robërit e mi, të cilët e keni ngarkuar me shumë gabime vetën tuaj, mos e humni shpresën ndaj mëshirës së Allahut, pse vërtet Allahu i fal të gjitha mëkatet. Ai është që shumë fal dhe është mëshirues. Ez-Zumer 53. Kjo do të ishte përgjigja më e mirë për të gjithë ata që qëndrojnë pengesë mes njerëzve dhe Zotit të tyre. Me të vërtet, ka shumë njerëz që nuk pendohen se thotë unë u bë disa ta herë që po e bëj këtë gjuna, po e bëj këtë mëkat. Dhe këta njerëz, për mendimin tim, kanë rënë dy mëkate. Ranë në mëkatin e parë, në momentin që mëkatuan ndaj Zotit, pra bën gjuna herën e parë kur e bën gjunahin. Dhe gjunahi i dytë të këta njerëz është se kanë rënë në një kurth prej kurtheve të dreqit, të shejtanit, i cili është ti e ke ditë Zoti s'ta fal. Kjo është e disa ta herë që ti po e bën, e Zoti s'ta fal. Themi jo, ne nuk duhet bim në këtë kurth. Ne duhet dim se Zoti fal dhe mëshiron sado herë që të bën një gjuna dhe mëkat. Nëse njeriu në momentin që pendohet duke ndjerë keqardhje për atë që ka bërë, pendohet duke i dhënë besën Zotit se s'do ta bëj më këtë mëkat dhe këtë gjuna, pendohet duke hequr dorë për gjunahin e tij dhe pendohet në kohë, pra është në kohë, dhe pendohet me sinqeritet, dhe se nëse i ka bërë padrejti krijesave, heq dorë nga padrejtia dhe i kërkon hallallikun krijesave, nëse pendimi realizon këto kushte, pendimi është i pranuar. Po nëse bie prap, nëse realizon 6 kushtet prap ose 5 kushtet prap, nëse është me Zotin, nëse është me krijesat, prapë Zoti ta pranon pendimin. Një ditë prej ditëve, një njeri erdhi te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i tha: "O i dërguar i Allahut, një njeri bën mëkat. Ç'ndodh me të?" Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i tha: "I shkruhet mëkati." Ai tha: "Po nëse pendohet, tha i fshihet mëkati." Ai përsëri e pyeti: "Po nëse bën përsëri mëkat, ç'ndodh me të?" Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: "I shkruhet mëkati." Tha: "Po nëse pendohet, tha i fshihet mëkati." Dhe kështu për së treti herë. Deri sa pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i tha: "Dhe dijeni se Allahu nuk heq dorë nga falja derisa të mos hiqni ju dorë nga pendimi." Përderisa ai ka bindjen e thellë se sa herë që ti drejtohet Allahut me pendim, Allahu do t'ia fal mëkatin, nuk është problem. Atëherë pendohu te Allahu subhanahu wa taala se vërtet Allahu azza wa jall e pranon pendimin tënd, me kusht që pendimi të jetë i sinqertë. Një herë Hasan al-Basriun, Allahu më shoft, i than: "A nuk është turp dhe e çuditshme për njeriu i cili mëkaton, i pendohet ke Allahu dhe sërish e bën dhe e përsërit atë mëkat?" Hasan al-Basriu, a din se çfarë i tha? "Dëshiron shejtani të loz dhe t'ju mashtroj me këtë,
sepse shejtani është ai i cili kur nuk dëshiron të pendohemi. A nuk e din o vëlla dhe ti o motër se kur pendohemi, shejtani zvoglohet, madje dobësohet, ai zemrohet, mërzitet, hidhërohet, sepse e humbi dikënd. Ai tashmë e humbi një njëri të cilin kishte shpresuar se do të ishte me të në zjarrin e xhehenemit. I mik i Rahmanit mëshiruesit dhe mos u bëj pasues i shejtanit, pendohu, edhe nëse më katon. Njeriu nga natyrshmëria e tij është i dobët dhe rëdhëbësh nga kjo e përsillin dobësitë e vazhdueshme gjatë jetës së tij. Ndodh që njeriu të pendohet nga një mëkat, por pastaj të gjendet në rrethana që stimulojnë kthimin e tij në mëkat, të gjendet në asociata që padyshim e lidhin e prangosin njeriu duke e pamundsuar që del nga ajo situatë dhe që të bie rëdhëmin nga kjo në mëkat. Dhe duke ra njeriu vazhdimisht në mëkat dhe duke zbuluar vazhdimisht dobësinë e tij, i shfaqet atij një ndjenjë që nuk duhet të shfaqet. I shfaqet tek ai pesimizmi për pendimin, duke thënë se unë nuk kam mundësi të pendohem, unë nuk mund të largohem, të them në qofse bie në mëkat, pendohu tek Allahu xhallahu ala. Pendohu edhe në qofse 100 herë, madje 1000 herë bie në të njëjtin mëkat. Sa herë bie në atë mëkat, pendohu tek Allahu xhallahu ala. Ngase duhet ta dish, sa herë të pendohesh e gjen Allahu xhallahu ala falës dhe mëshirues. Andaj Allahu xhallahu xhelal nuk të braktis, përderisa ti nuk e braktis Allahu xhallahu ala. Për një përforcim, për një përkrahje, për të gjithë ata të cilët janë penduar të Allahu subhanahu wa ta'ala. Përkrahja më e mirë të cilin do të kështë fituar, o ti që je penduar të Allahu i madhruar, është që të lidhesh me fjalën Allahu subhanahu wa ta'ala. Lidhë me Kur'anin, lexoje Kur'anin, mësoje Kur'anin, përfitot diturin nga Kur'ani, për arsye se Kur'ani është një prej faktorëve kryesor që të stabilizon në fejnë Allahut, që të stabilizon në rrugën e drejtë. Imam Shafiu ka pas thënë, njëriju është si puna e fëmijës vogël, nëse nuk angazhon me gjërat mira dhe dobishme, do të angazhohet me gjërat padobishme dhe gjërat të këqija. Kështu që nëse ne do të angazhohemi me të mirën, nuk do të ketë kohë për të marrë me të keqen dhe me të këqijat. Dhe nëse ne nuk angazhohemi, atëherë dikush tjetër do të na angazhojë me diçka që është e dëmshme. Për krahës tjetër, për ata të cilët pendohen, është të përmendin Allahun subhanahu wa taala. Vazhdimisht gjuha dhe zemra jote të jenë të lidhura me fjalën e Allahut, me përmendjen e emrave të Allahut subhanahu wa taala. Nuk ka dyshim se një prej shkaqeve më të rëndësishme që e mban njeriu të gjallë dhe e ruan njeriu nga mos rënja në pendim, sepse rënja në pendim është e kërkuar dhe duhet që besimtarit bie në pendim, është që vazhdimisht i lutet Zotit që të jetë prej të penduarve. Për këtë arsye kanë pasur dietarët e Islamit, këtë që në librat që trajtojnë anën shpirtërore të besimit, thotë pendimi ka dy momente: suksesi i Zotit që njeriu të pendohet, dhe momenti i dytë procesi i pendimit. Pra në momentin që njeriu do të pendohet, e ndan mendjen për të penduar, kjo është një sukses prej Zotit. Dhe momenti i dytë është shfaqja ose hyrja në procedurën e pendimit, që normalisht në Islam është shumë e thjeshtëzuar. Më thonë që njeriu të thotë Zot, o Zoti im fal për gjunahen që unë bëra dhe Zoti e fal. O Zoti im, unë gabova, o Zoti im, unë mëkatova dhe Zoti ka për ta falë. Rëndësishme të drejtohet Zotit, vetëm Zotit dhe askujt tjetër veç Allahut. Nëse njeriu i lutet Zotit që ta bëjë prej të penduarve dhe vazhdimisht prej të penduarve, ka shumë mundësi që kjo lutje e tij të jetë në momentet e përgjigjes lutjes dhe duas. Edhe si pasoj njëriu, meriton më pas emrin të uabin, të penduarit të këzotit. Kështu që duhet me lutë Zotit në seshde, duhet me lutë Zotit në base zanit, duhet me lutë Zotit në natën, duhet me lutë Zotit Gjellë Gjellalu në nërmjet e zanit dhe i kametit, duhet me lutë Zotit Gjellë Gjellalu në ato momente kur ne mendojmë se jemi shumë më afër Zotit, o Zot, në bëjnë neve për aty njëzë që pendohen vazhdimisht, vazhdimisht këthehen të këti. Gjithë një
ushqen në vetën tënde shpresë të madhe në mëshirën e Allahut fuqiplot. Gjithnjë lidhu me Allahun dhe thuaj edhe nëse unë jam I dobët, edhe unë nëse nuk mund të rezistoj, prapë se prapë Allahu është ai prej cilit unë kërkoj që të më forcoj. Prej Allahut vije fuqia ime dhe me Allahun do të lidhem, Allahut do t'i mbështetem dhe kësisoj ti do të bëhesh mëkatari I suksesshëm, ose do të bëhesh ish mëkatari I cilit tani më është I penduar dhe të cilin Allahu I madhruar e do shumë, nga se Allahu thot në Kur'an, inna Allahe ju hibbu të tawabine vë ju hibbu lë mutetahirin, me të vërtet Allahu I do atat cilët shumë pendohen dhe atat cilët shumë pastrohen, Allahu na boft prej tyre. Krahas kësaj duhet ta kem parasysh edhe lutjen duan të Allahu I plot fuqishëm që të jemi stabil në këtë rrugë, në rrugën e pendimit, sepse ne ishim ata që herën e parë gabuam edhe pse e ditëm se një vepër e tillë ishte ndaluar. Ne jemi të dobët nëse mbështetemi në vetvete. Andaj kërkohet që për të qenë të sinqert, të sigurt në rrugën e pendimit, të kërkojmë prej Allahu Xhelle Xhelaluhu të bëjmë lutje që ajt na I mundsoj pendimin, sepse Allahu është ai I cili jetubu alejna, Allahu është ai I cili na I hap dyert e kthimit dhe të pendimit. Pavarësisht këmbgulës së njeriu për të penduar, pavarësisht insistimit të tij të vazhdueshëm, pavarësisht sinqeritetit të tij, domosdo mbetet njeriu I varur nga Allahu Azza Xhel. Domosdo mbet njeriu gjithmonë që të ketë nevojë për Allahun e manduar. Andaj edhe I penduari ka nevojë për përkrahjen e Allahut Azza Xhel. Ka nevojë që Allahu ta mbron, ka nevojë që Allahu ta forcon, ka nevojë që Allahu të derdh mbi të stabilitet për të forcuar dhe përshëndruar në rrugën e tij. Andaj lutë Allahun vazhdimisht që Allahu të ndihmon të jesh stabil në rrugën e tij, që Allahu të ndihmon të jesh I përforcuar në rrugën e tij, që Allahu të ndihmon ty që ti me të vërtetë të qëndrosh stabil në këtë pendim. Andaj sikurçi kishim përmendur dietar një shembull të mrekullueshëm që me të vërtetë ilustron shumë dhe I përdet gjendjen e një penduari. Një ditë një dietar u kishte nxënësve të tij, çfarë u mërmendje për njëri që dëshon të kalonte për një kope delesh që e ruajnë disa qen të vështirë. Dhe sar tenton të kalon qenët I vërsulën. Në çfarë mënyrë do të kishte mundësi ky njeri të kalonte pranë kësaj kopeje, nga se ka domosdoshmë të kalon? U përpjekën nxënësit të japin përgjigje djathës dhe majtës dhe në fund hoxha u tha kështu: "A nuk do të ishte më udhës që ti thonte bariu të qenëve, kujdestarët aty ti thot, atij, a ke mundi ti mbash qenët për një moment sa të kaloj?" Se kjo është mënyra ideale. Andaj, shejtani është një qen I zgjidhur që nuk e ka në dorë askush pas Allahut Azza Xhel. Të këqija që ne rrezikojnë nuk I ka në dorë pas Allahut Azza Xhel. Lutë Allahun e manduar që këta qenë që të vërsulen, që të pengojnë, të kalësh rrugën në siguri dhe të Allahu Xhelalu Ala, lutë Allahun që këta qenë ti mban, ti ketë nën pushtetin dhe sundimin e ti që ti të kalësh pastaj I sigurt deri në takimin me Allahun e manduar. Të gjithë ne gabojmë dhe do të gabojmë. Andaj, për aqë sa mbetet mëkati I pandar nga natyrshmëria jon, për aqë le të mbetet pendimi si një dëshmi e jona e sinqert, se ne kërkojmë që Zoti I madhruar me mëshirën e ti të largoj hidhërimin e ti nga ne edhe me faljen e ti të në shpëtoj nga dënimi I ti. Kush e ka kuptuar këtë të drejt, din se çfarë duhet të bëj, ndërsa ata që dëshirojnë këtë mirësi ta keq përdorin, qoftë duke shtyr pendimin, apo qoftë duke arsyetuar mëkatet e tyre, të tillët e din mirë se e kanë gabim. Zoti na falë dhe na udhëzoftë.